Një vit pas i shtetet e bashkuar ata mjër i kësi kunder e gjithë bota o pushtua nga Covid-19, presidenti Joe Biden në fjalimin e ti të par televiziv përkujtoj viktimat, por duke dhën edhe shpres në planet të reja. Kriu i shtëpisë e bardhë u shpresë e dhejë në një majtë të gjithë qytetarë të rritur të të kene aksis në vakcina dhe 4 koriku pritet të festohet si dita e qlirimit nga virusi. A ju ofruja Amerikanve shpresë, por duke kërkuar edhe ndimon e tyre. Kaluam një viti gjate të vështirë dhe pykër ishtë kjo do të bëjt ditën e pavarësis diçka vërtet të veçantë, ku ne jo vetëm do të festojmë pavarësin tonë si kom, por ne fillojmë të shënojmë pavarësin tonë nga ky virus. Por për të arritur atje, nuk duhet të anashkalojmë vigilencën tonë. Kjo luft nuk ka përfunduar ende. Më herët, presidenti Biden firmu si ligjën e paketës sëndimës ekonomike për 1.9 trilion dolarës, shka si pas presidentit do të ndimoj për të mposhtur virusin, do të ndimoj ekonomin, shëndetsin dhe shpërndarjen e ndimës së drejt për drejt për Amerikanët e nevoj. Shumë për reakcionet e ndimës do të nisin që nga kjo fundjavë.